Mbreti Charles të dielën është një koçer i musafirëve të shumë në Buckingham Palace. Ati po shprehen ngushëllime për vdekjen e nënës, mbretëreshës Elizabeta II, plot lider botëror që në Mbretërinë e Bashkuar erdhën një ditë para ceremonisë së varrimit. Mbretëresha u kujtua edhe në librin e Zis. Në të shkruajti edhe presidenti i Shqipërisë, Bajram Begaj, që të ndjerën e kujtoi edhe me fjalë. Jam këtu sot të shpreh ngushëllimet e mia të sinqerta mbretit të Mbretërisë së Bashkuar, familjes mbretërore dhe popullit tuaj për humbjen e madhe të madhrisë së saj, mbretëreshës Elizabeta II. Madhria e saj është zemërmirë, me fuqi të pamas dhe përkushtuar ndaj popullit. U preft në paqe. Ky bashkë me homologën kosovare Vjosa Osmani dhe liderët e tjerë botëror kryen homazhe në Westminster Hall, aty ku po qëndron arkivoli i mbretëreshës. Më shumë se krerët shtetëror për të bërë një gjë të tillë pritën qytetarët. Për shkak të numrit të madh të njerëzve u desh të pritet deri në 13 orë derisa u bë thirrje që radhës të mos i bashkohen edhe personat e tjerë, me që homazhet mund të bëhen vetëm edhe për pak orë. Trupi mbretëreshës do të qëndroj këtu deri pak para ceremonisë varrimit që do të mbahet të hënën.